Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky është shurupi që mund të pregatisni vetë në shtëpi dhe kuron problemin tuaj më të madh. Shtogu është përdorur në të mirë të njeriut prej mira vitesh. Në mesjet, shtogu konsiderohet si pema e shenjë, sepse përmirëson të shëndetin e njeriut dhe i falë të ati një jetë akoma më të gjatë dhe më të shëndetshme. Recetat mjekësore që përfshin në shtogun janë zbuluar që në kohët e lashtat e Egjiptit, por shumica historianëve kanë rënë në gjurmë të aftësive shëruese të shtogut që në kohën e Hipokratit, i cili konsiderohet si baba i mjekësisë. Si pas ti, shtogu dhe lëngu i ti, i cili një jetë qari lëngshëm, është një thesari mirëfillt për të gjithë organizmin e njeriut. Mjafton që të dini se si ta përdorni atë dhe benefitet do t'jenë të mëdhaja. Kokrat e shtogut janë me një ngjyrë të zezë ose blu të errët. Aroma e tyre është e ëmbël dhe e fortë, ndaj janë të përshtatshme për ëmbëlsira, reçel, verë, koktej dhe shurup. Kokrat e shtogut përmbajnë shumë minerale dhe vitamina, siç është hekuri, kaliumi, fosfori, bakri, vitamina A, vitamina C, vitamina B. Ajo gjithashtu përmban proteina dhe fiber dietike. Ato janë në plotë për plotë me antioksidantë tepër të dobishëm për njeriu. Një nga mënyrat më të mira për të përfituar vlera shëndetësore të shtogut është pirja e shurupit të tij. Për të pregatitur shurupin e shtogut në shtëpi, do ju duhen këta përbërës. Merrni 120 gramë kokra të thata organike të shtogut dhe 3 gota e gjysmë me ujë. Pasi t'i keni siguruar të gjithë përbërësit, i dhe një ujnë dhe kokrat e shtogu në një tenxhere. Pasi ujtë këtë marë valë, e lini të zje nga dalë për 25 minuta, deri një orë, deri sa, lëngu të përgjysmohet. I që një tenxhere nga zjarri dhe lere në tëftohet. Shtypi një kokrat me një lugë druri, më pas e kulloni lëngun dhe i dhe një kavanoz qelqi. Shtoni mjalë dhe i përzjeni mirë, futa një kavanozi në frigorifer. Shurupin duhet ta pini çdo ditë për të forcuar sistemin imunitar. Një i rritur duhet të konsumojë gjysmë deri në një lugë gjethe me shurup, ndërsa fëmijët duhet të pinë gjysmën deri në një lugë çaji. Nëse jeni të prekur nga e ftohura ose gripi, duhet të pini nga një lugë çdo 2 ose 3 orë. Shurupi i shtogut forcon sistemin imunitar dhe parandalon gripin ose të ftohurën. Përbërësit e bimës ndihmojnë në largimin e simptomave, sidomos ato që preken rrugët e rënda të frymëmarrjes. Antioksidantët hollojnë sekrecionet e rrugëve të frymëmarrjes, qetësojnë kollën dhe ju ndihmojnë që të merrni një frymë më të lirë. Pra, frymëmarrja juaj të bëhet e lirshme. Infeksionet dhe inflamacioni i rrugëve të frymëmarrjes mund të shërohen me shurupin e shtogut, fal antioksidantëve dhe vlerave kundër inflamacionit. Substancat mirëbërëse të shtogut jo vetëm që luftojnë në bakteriet, por edhe shërbejnë si antibiotik dhe pastrojnë në rrugët e rënda të frymëmarrjes. Antioksidantët të shtogu mbrojnë enët e gjakut nga stresi oksidues. Kjo është shumë e rëndësishme sepse enët arrinë të ruajnë në forcën e strukturave të tyre. Si rjedhoj, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe pakësojnë në rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të zemrës. Shtogu është i dobishëm kundër dhimbjeve të kyçeve. A i forcon dhe ushqen kockat dhe shmang rrezikun e shfaqjes së osteoporozës. Kjo sëmundje prek të paktën 200 milion gra në të gjithë botën. Të dhënat shkencore tregojnë se shtogu është pjesë e kurave më të mira bimore që synojnë të stimulojnë metabolizmin e glukozës, sekretimin e insulinës dhe uljen e niveleve të sheqerit në gjak. Shtogu arrin të pastroj gjakun nga sheqeri tepërt dhe si rjedhoj, shmang shfaqjen e diabetit. Nëse jeni duke marrë medikamente për të nxitur urinimin, atëherë duhet të tregoni kujdes me përdorimin e shtogut. Ai nxit urinimin në mënyrë natyrale, por edhe stimulon dhe përmirëson lëvizjen e zorrëve. Antioksidantët e shtogut janë të fuqishëm në betejën kundër sëmundjeve. Ato parandalojnë formimin e këtyre qelizave dhe pengojnë shfaqjen e sëmundjeve kronike. Tregoni të arsyeshëm, mësoni se si të përdorni shtogun në mënyrë që të merrni të gjitha vetitë e tij në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Jeni në kërkim të një kure mjekësore që trajton dhe shëron shumë probleme shëndetësore.
ju prezantoj me shtogun, lëngu i të cilit konsiderohet si ari lëngshëm. Shtogu është një nga bimet më të lashta të kësaj toke. Receta magjike me bazë shtogu janë zbuluar që në kohët e Egjiptit të lashtë, por thuhet se ato janë përdorur për herë të fundit në baza shëruese nga Hipokrati. Shtogu forcon sistemin imunitar në mënyrë natyrale. Kokrat e tij përmbajnë substanca të cilat kanë efekte stimuluese për sistemin ton qendror nervor. Ata janë shumë të mira për t'u përdorur në mënyrë natyrale. Ekstrakti i shtogut është më i sigurt në përdorim, efikas si një alternativë e lirë për trajtimet e simptomave të gripit dhe sëmundjeve të tëftohtit. Nëse jeni të sëmurë, me këshillën e një mjeku specialist, sidomos të mjekëve popullor, të cilët janë të aftë se si të përdorin shtogun, ai mund t'ju vinë në ndihmë kundër tëftohtit, gripit dhe virozave të stinës. Shtogu ka vlera të pakundërshtueshme kundër inflamacionit, falë përmbajtjes së madhe të antioksidantëve që ai ka. Infeksionet e sinusit shkaktojnë nga inflamacioni mukozës dhe rrugëve të frymëmarrjes. Kjo bimë lufton virozat dhe është premtuese si një kur natyrale kundër infeksioneve të rënda. Gjyshet tona besuan se shtogu kuron disa nga sëmundjet të cilat prekin organizmin ton. Është e lehtë për t'u pregatitur, por edhe shumë i mirë për njerëzit. Lëngu ose çaj i njom mund të kurojë alergjinë, të përshpejtojë shtimin në peshë, të pastrojë trupin nga toksinat dhe të rris imunitetin. Për këtë ju duhen këta përbërës: 20 lule të mëdha të shtogut, 1 litër ujë, 800 gram sheqer dhe lëngu i një limoni. Zhysni 20 lule të shtogut në 1 litër ujë në një tenxhere. Kur të zgjidhni lulet, vendosni ato një fletë të bardhë ose lulet në mënyrë që të gjitha insektet e vogla të dalin prej tyre. Mblidhni lulet në mesditë, në një moment të bukur me dije. Mbuloni tenxherën me një kapak, pastaj e lini për 24 orë të ftohet, por jo në frigorifer. Pas periudhës së kaluar, ullojni lëngun me nap dhe shtrydhini mirë lulet. Shtoni 800 gram sheqer në lëngun e shtrydhur dhe lëngun e një limoni. E lini të qëndrojë edhe për 24 orë, ashtu si që qëndrojë më parë. E përzieni her pasere që të shkrihet sheqeri. Në fund, kullojeni shurupin që rezulton edhe një her përmes napës, e cila duhet jetë në mënyrë të dufisht për të ruajtur shien të cilën mund të ketë kjo bim. Më pas pija ruhet në frigorifer. Ky lëng pihet i olluar me ujë dhe gjithashtu mund të përdoret ujë minerali gazuar për të përgatitur të njëjtën pije freskuese. Shtogu është i dobishëm kundër disa sëmundjeve. Çaji nga lulet e shtogut nxit djersitjen dhe është i dobishëm kundër ftohjes, gripit dhe virusave. Ai mund të përdoret për të shpërlar gojen, nëse keni mish të fryrë të dhëmbëve. Frutat e thara mirë të kësaj bime, të cilat mund të ruhen për disa vite, përdoren në mjekësinë kundër diarres, pasi përdoren në mënyrë efikase. Kokrat e kësaj bime mund të ruhen edhe duke u ngrirë, por më pas nga to përgatitet çaj. Nga luga e kësaj bime, gjermanët përgatisin pijen të cilat janë shumë efikase për shëndetin. Një lugë e mbushur në maj me lule të shtogut përvëllohet me 2 dl ujë dhe lihet të qëndrojë i mbuluar për 10 minuta. Ky çaj është i dobishëm kundër ftohjes dhe gripit. Nëse keni kohë, atëherë këtë çaj mund t'i shtoni edhe mjalt. Përzieni 35 gram të luleve të shtogut dhe 35 gram të luleve të blirit dhe 30 gram të luleve të kamomilit. Çajin e përgatisni nga 2 lugë të kësaj përzierje. Pini 2 filxhan çaj të nxehtë, shtrijuni dhe mbulojini mirë fytyrën. E përsërisni për të paktën 2 ose 3 herë në ditë. Gjithashtu mund të shpëlani gojën dhe fytin. Për këtë, shtoni 50 gram të luleve të shtogut në 1 litër ujë të valët. E zgjeni për 5 minuta dhe e lini që të ftohet. Shpëlani gojën ose bëni gargar disa herë gjatë ditës, sidomos mbas buke. Ndihmoni inflamacionin në mënyrë që të largohet dhe fyti juaj ose goja do të qetësohet. Merrni kokrat të shtogut, i shpëlani dhe i nxini në një enë me ujë, ashtu që uji mund të mbulojë ato. I zjeni duke i përzier dhe duke i shtrydhur, në mënyrë që nga ato të dali i gjithë lëngu. E kulloni në përnapa, shtoni sheqer, e zjeni për 15 minuta dhe më pas shtoni lëngun e limoni. Kjo recetë mund të përdoret si pekmes për të përmirësuar shëndetin tuaj të përgjithshëm.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.